I bëjnë atentat plagoset menaxheri njohur i VIP-ave shqiptar. Dy ditë më parë ndodhi një përplasje në kryeqytet në Prishtinë. Autorët u zvuluan dhe u arrestuan pas ditën e djeshme në 29 gusht në Prishtinë. Ata janë identifikuar me inicialet AL dhe DK. Ta të fundit plagosën menaxherin e VIP-ave Metel Shani. Unë që tash prej juve po ndi, se në po di për këtë gjë. Se në pushime jam, i përgëzoj policin për punën që e kam bërë, ligji mbi të gjitha, ka thënë menaxheri për mediat. Ngjarja ka ndodhur pas ditën e 17 majit në lagjen Dardania në Prishtinë, ku menaxheri është plagosur, por për fat të mirë nuk mori lëndime të rënda.